Përshnes Amerikën, Australin, Kanadan, tanë Europën, ju du fort. Tanë Veriun, ju du fort, tanë Jugun, tanë Tiranën, sa do votat vogla që kam në për Tiranë, jeni shumë dashtu nga ana jeme. Ja, kisha tre veta, të tre u qunë, s'dojnë me debatu, deri në fund, kush ti ikin i funit, s'kam që me ba. Po erdhi e mira Selin. A di që të doja në këto momente? Sigur të myllshe derën e Selin. Që të ulshim dy përballë si një shdyshi. Flitshim tamam. Sepse bërtitë se s'del mirë kur bërtet o Selin. Sepse ti s'del mirë kur ti mundohesh Jo, a di ku më vjen inat mo Selin? Kur ti shkon e mbron Mateon. Kur mbron Mateon motër. Po, nuk ta mbroj. Rri me veten, shif lojën tane, shif arsyetimet e tua pse e fiton. Mos u merr me tjerë se ka ardhur koha, nuk mund të luftosh për tjerët ma. Jem të dhënë këshill. Se ti e urren atë emër, si vlla. E, po t'jap këshill si fratello. O sorella, mos lufto ma për tjerë se del keq. Një gjë fratello, jam të thell thell, o ti hajvane, thell thell, a di sa të dua, budalle. Urdhro, zonja zotrin. Hajvane je. Burri që i thot vajzës hajvane. Këtë i thot o sorele. Është fjalë shumë e pastër. O motër, këtë i thot o hajvane. Po mirë, kam si shprehje unë ata sunë, si jam vlla jo, tamam, tamam. Po ta them si shprehje kështu, konotacion. Ky është Rogerti. Po nuk ndihmon mi motër, lufto për të vetën tane. Në këtë rast, a di ç'a duhet? Me rujt energjitë për luftrat e tuaja që ke. Kush tha më që unë s'kam energji, po mirë pra në rregull, po luftrat e tuaja janë me të tre. Janë me të tre me duhet strategji, kujt do i bish, si do i bish, tek do i bish. Se ka herë mund t'i bish edhe tjetrit tu i ra për ty. A kuptove? A pra. Ja hapa pra çështjet, tana.